Nëse nesër Edi Rama tenton të çojë deri në fund puçin e tij kushtetues, duhet ta di se kostoja e përballjes do të jetë e madhe në kuptimin e goditjes që do t'i jap bashkëdhënies demokratike, stabilitetit në vend. Pak orë para seancës për votimin e kryeprokurorit përkohshëm, Basha paralajmëroi Ramën nëse nuk reflekton kosto e madhe për stabilitetin e vendit. Opozita përgatit skenarin e protestës para parlamentit, deputetët do t'jenë në seancë nëse votohet kryeprokurori, situata mund të tensionohet. Qeveria shqiptare bën një hap para duke plotësuar një nga kërkesat e kahershme të Greqisë, vendim për lejimin e ndërtimit varrezave të ushtarëve grek në Korçë. Avokatët do të ankimojnë kushtetuese ligjin për tarifat gjyqësore, sa Mirë Visha shprehet se nuk mbrohen kategoritë në nevojë. Ekzekutohet me 3 plumba në mënyrë mafioze një 32 vjeçar në Shkodër, 3 plumba në kokë për njeriu që kishte thyer arrestin në shtëpisë. Mirëmbrëma, shikues nderuar, ky është edicioni qendror i lajmeve këtu në Radio Televizionin Ora News, ku do të jeni më gjerësisht me zhvillimet kryesore të ditës së sotme. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka mbledhur në një takim urgjent aleatët e tij, ku është diskutuar mbi koordinimin e protestës së ditës së hënë pas mbledhjes. Ndërkohë, Basha ka kërkuar reflektim nga ana e Partisë Socialiste, në të kundër, siç tha ai, votimi i kryeprokurorit të përkohshëm të përgjithshëm do të jetë një kosto e madhe për destabilizimin e vendit. Në selinë e Partisë Demokratike për rreth një orë aleatët e Selisë Blu kanë diskutuar mbi organizimin e protestës që do të zhvillohet para sallës së seancës plenare. Në përfundim të takimit, kreu i opozitës Lulzim Basha nënvizoi se opozita është e bashkuar në këtë reagim, teksa shtoi se kryeministri Edi Rama po kërkon të vendosë një prokuror politik me qëllim që të mbyll dosjet, por për këtë Basha ka bërë edhe një paralajmërim. Nëse nesër Edi Rama tenton të çojë deri në fund puçin e tij kushtetues, duhet ta di se kostoja e përballjes do të jetë e madhe në kuptimin e goditjes që do t'i jap bashkëdhënies demokratike, stabilitetit në vend, dhe se shqiptarët, si çdo kom tjetër i civilizuar, nuk mund dhe nuk do ta pranojnë as dhunimin e kushtetutës, as kapjen politike të drejtësisë. Po ashtu Basha theksoi se Rama po kërkon të asgjësojë reformën në drejtësi, veprim të cilin sipas tij shqiptarët nuk do ta pranojnë. Shqiptarët me zgje presin për interesat e tyre si qytetar, por dhe për interesin madhor kombëtar të pastrimit politikës nga krimi, pa cilën nuk do të ketë as hapje negociatas, as Shqipëri europiane. Edhe një herë Basha u bëri ftesë shqiptarëve. Të gjithë të bashkohemi para kuvendit të Shqipërisë, para parlamentit në orën 9:30, kur do të nisë protesta popullore brenda dhe protesta opozitare, protesta popullore jashtë kuvendit dhe protesta popullore brenda kuvendit. Në takimin në selinë e Partisë Demokratike kanë marrë pjesë Fatmir Mediu i Republikanëve, Dashamir Shehi i LZHK-s, Nardndoka i PD-k-s, 2 kryetarët e Ballit, Artur Roshi dhe Adriatik Alimadhi, kryetari i Aleancës Kuqezi të tjerë, ndërsa ka munguar kryetari i PA-s Agron Duka dhe i PBD-s Vangel Dule. Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për Integrim do të bëhen bashkë të hënën në mëngjes në protest për të mos lejuar votimin e kryeprokurorit përkohshëm. Mburimet kanë bërë të ditur se do të jenë kryetarët e degëve që do të kujdesen për mbarvajtjen e tubimit, teksa shtohet se në rast votimi situata mund të bëhet edhe pa kontrollueshme. Partia Demokratike në bashkëpunim me aleatët e saj do të nisë këtë të hënë në mëngjes protestat para parlamentit për të kundërshtuar zgjedhjen e prokurorit përgjithshëm të përkohshëm. Mburimet kanë bërë me dije se mbështetësit do të tubojnë para 2 hyrjeve për në seancë parlamentare, ku nuk përjashtohen as hedhja e sendeve drejt deputetëve të mazhorancës, por edhe në këtë rast duke shmangur dhunën. Protesta do të shoqërohet edhe me parrulla të cilat do të mbahen nga pjesëmarrësit, ku në thelb të tyre do të jenë thirrje kundër qeverisë dhe lidhjeve të saj me krimin, korrupsionin dhe drogën, elementë të cilët opozita i denoncon prej kohësh. Mësohet po ashtu se do të jenë kryetarët e degëve të PD-s që do të mbajnë peshën kryesore të menaxhimit të pjesëmarrësve, ndërsa deputetët e Partisë Demokratike do të jenë pjesë e parlamentit, ku do të debatojnë me mazhorancën si dhe do të organizohen për të mos lejuar sipas tyre votimin e njëanshëm dhe në shkelje të kushtetutës të kryeprokurorit përkohshëm. Por ashtu si edhe ka ndodhur më parë, një pjesë e deputetëve do të dalin nga salla e kuvendit për t'u drejtuar pjesëmarrësve të protestës. Megjithatë, burimet kanë bërë të ditur se nëse Partia Socialiste do të vazhdojë me procesin e votimit të kryeprokurorit të përkohshëm, protesta mund të marrë një rrjedhë tjetër. Demokratëve këtë të hënë do t'i bashkohen po ashtu edhe mbështetësit e Lëvizje Socialiste për Integrim, por edhe partive të tjera parlamentare dhe jo parlamentare. Të shtunën në mbrëmje kryetari i PD-s Lulzim Basha i kërkoi të gjithë shqiptarëve t'i bashkohen protestës së opozitës.
Në fakt nuk dihet nëse kanë një skenar të përbashkët me Partinë Demokratike, por Lëvizja Socialiste për Integrim ka vendosur që të jetë në sallë me deputetët e saj dhe jashtë me mbështetësit e kësaj force politike. Në mbledhjen e radhës të KDK-s, kryetaria e LSI-s Monika Kryemadhi tha se deputetët e kësaj force politike nuk e lejojnë të hënën procesin e votimit të kryeprokurorit përkohshëm. Kryemadhi tha se kryeministri Rama e ka futur mazhorancën të luajë në fushën e krimit, ku sipas saj kreu i qeverisë është aktori që e ka kthyer këtë vend në një bazë të krimit, terrorit dhe të korrupsionit. Edhe me gjithë Në mbledhjen e Komitetit Drejtues Kombëtar, kryetaria e Lëvizjes Socialiste për Integrim, Monika Kryemadhi, ftoi qytetarët shqiptar që t'i bashkohen protestës së thirrur nga opozita të hënën në orën 9:30 para parlamentit. Kryemadhi tha se opozita nuk do të lejojë që kryeministri të shkel kushtetutën dhe të kapë organet e drejtësisë. Gjithë ata të rinj dhe të reja, gjithë ata burra dhe gra, që mendojnë që ky vend po shkon në drejtim të gabuar, të jenë nesër në orën 9:30 përpara Kuvendit të Shqipërisë. Për t'i treguar dhe një herë këtij kryeministri Lolo, i cili është bërë një Lolo e krimit dhe trafikut, që koha e tij po mbaron. Kryemadhi kërkoi falje publike duke theksuar se në bashkëqeverisje Lëvizja Socialiste për Integrim e ka toleruar kryeministrin Edi Rama, i cili sipas saj duhet ishte rrëzuar me kohë. Duhet ta kishim rrëzuar që në atë kohë qeverinë e Ramës për të mos pranuar një lëvizje të tillë. Dhe më pas, përpjekjeve të tij për të krijuar institucione të kapura çdo ditë dhe më shumë hap pas hapi, në mënyrë të tillë të institucionalizojë çdo lëvizje të krimit organizuar, sepse tashmë ai nuk është gjë tjetër veçse një telekomand në dorën e tyre. Në mbledhjen e Komitetit Drejtues Kombëtar kishte propozime të ndryshme për aksionin opozitar. Ish-ministri i Drejtësisë Ylli Manjani propozoi marrëdhënie të kushtëzuar me parlamentin. Pra unë jam për largim të menjëhershëm nga ky parlament dhe për një sjellje minimalisht të kushtëzuar. Ne nuk mund të marrim kostot e mos kryerjes së detyrave politike kushtetuese si opozitë. Pra çaj takon opozitës për të bërë ato kolegjirat e KLP-ra, çfarë duhet i bëjnë ata? Patjetër që po, ky është kushti. Dhe kushti i dytë, pra marrëdhënia e dytë, pse ne duhet jemi në parlament është për të kontribuar për një reformë zgjedhore. Kaq, pra zë tjetër. Kryetaria e LSI-s e quajti kryeministrin të sëmur psikik, ndërsa tha se opozita do të jetë në takime të vazhdueshme me qytetarët për të larguar këtë qeveri që sipas saj është e kapur peng nga krimi. Protesta e Partisë Demokratike do të zgjas nga ora 9 e mëngjesit deri në orën 13, ku të paktën këtë orar ka dhënë edhe Policia e Shtetit në njoftimin për masat që do të marrë për mbarvajtjen e tubimit. Për shkak të protestës, duke filluar nga ora 22 e kësaj të diele, nuk do të lejohet lëvizja automjeteve në rrugën George Bush nga ura Elbasanit, kryqëzimit tek sheshi Sulejman Pasha. Teksa në orën 7 së hënës deri në përfundim të protestës, do të ndalohet qarkullimi me mjetet e tonazhit të rënd në hyrje të qytetit dhe brenda unazës së mesme, e po ashtu do të ketë edhe devijim të trafikut në shumë akse rrugore. Tek terminali në rrugën Elbasanit, sheshi Shqiponja, rruga Teodor Keko, në hyrje të kombinatit dhe deri tek varrezat e kombinatit. Po ashtu do të ndalohet kalimi automjeteve tek ura e Paskuqanit dhe ura e Babrojit, dhe për shkak të masave që policia ka sugjeruar që nëse nuk do të jetë nevojshme, qytetarët mos përdorin automjetet e tyre. Mirë, do ndryshojmë krejtësisht temën e informacioneve tona e flasim për të tjera zhvillime të ditës në takimin e Korçës që do të mbahet në datën 20 janar. Ministri i Jashtëm Ditmir Bushati do të shkojë me rezultate konkrete për fqinjin tonë Greqinë, në cila e ka ripërsëritur disa herë këtë kërkesë që ka të bëjë me ndërtimin e varrezave greke. Qeveria shqiptare ka miratuar në mbledhjen e datës 13 dhjetor një vendim që është publikuar të shtunën në faqen zyrtare e që i lejon në fakt autoriteteve greke ndërtimin e varrezave të tjera të ushtarëve të saj të rënë viktima, që bëhet fjalë për periudhën e gjatë luftës greko-italiane në vitet 1940-1941. Në vendimin e Këshillit Ministrave nuk përcaktohet vendi dhe as numri i varrezave. Nuk dihet nëse deklaratat optimiste të kreut të diplomacisë greke kishin parasysh këtë vendim, por pikërisht të shtunën e 16 dhjetorit qeveria shqiptare ka publikuar vendimet e marra në mbledhjen e datës 13. Një nga vendimet që bie në sy në faqen e Këshillit të Ministrave është pikërisht ai që ka qenë një nga kushtet
që Greqia fqinje ka paraqitur në çdo qeveri dhe që ka qenë temë debati në të gjitha tryezat e diskutimeve. Në VKM vihet re se do të ketë varreza të reja të cilët do t'i përkasin ushtarëve grek të rënë gjatë luftës greko-italiane në vitet 1940-1941. Në vendim nuk përcaktohet as vendi dhe as sa varreza do të ndërtohen, duke parashikuar Ministrinë e Mbrojtjes dhe të Brendshme si ministrit që do të angazhohen në realizimin e këtij vendimi. Nuk dihet nëse ky vendim ka qenë edhe një pikë e marrëveshjes që ministri i jashtëm Ditmir Bushati ka arritur në takimin e Kretës në fillim të muajit nëntor me homologun e tij grek Nikos Kocias, por 2 ditë më parë pas takimit me komisionerin e zgjerimit të vet ministri i jashtëm grek u shpreh mjaft optimist se në takimin e dytë në 19 dhe 20 janar në Korçë, 2 vende do të arrijnë të zgjidhin çështjet e lëna pezull. Ministria e Brendshme sipas vendimit do të ketë edhe rolin kryesor në këtë proces, pasi ngarkohet që të merret me kërkimin, identifikimin, zhvarrimin dhe në fund varrosjen e eshtrave të ushtarëve grek të rënë në Shqipëri. Aktualisht në Shqipëri janë 2 varreza të ushtarëve grek, një e ngritur në Këlsyr dhe një në fshatin Bularat të Dropullit, të cilat janë ngritur gjatë qeverisë Berisha. Vendimi parasheh gjithashtu zhvillimin e ceremonisë përkujtimore çdo vit për ushtarët grek. Data 28 tetor është dita festive kur fqinjëtan festojnë ditën e famshme të Jos që diktatori Metaksa i dha ultimatumit të Mussolinit në vitin 1940, ku edhe pati zanafillën lufta greko-italiane. Takimi i radhës mes ministrit të jashtëm të Shqipërisë Ditmir Bushati dhe ministrit të jashtëm grek Nikos Kocias do të mbahet në 19 dhe 20 janar në Korçë. Ndërkohë që opozita do të zhvilloj protestën e saj në përpjekje për të ndaluar procesin e votimit në kuvend, kryeministri Edi Rama përgatitet të takojë të hënën pasdite shefen e politikës së jashtme Federica Mogherini. Në njoftimin e Brukselit thuhet se kryediplomatja e lartë e Bashkimit Evropian ka thirrur në një takim 6 kryeministrat e Ballkanit Perëndimor me të cilët do të diskutojë kokë më kokë pas një darke informale. Ashtu si e kishin parashikuar, shefi e diplomacisë europiane Federica Mogherini do të zhvillojë të hënën pasdite në Bruksel të tretin takim mes 6 kryeministrave të vendeve të Ballkanit Perëndimor. Siç bëhet e ditur nga Brukseli, praninë e kanë konfirmuar kryeministri shqiptar Edi Rama, ai kosovar Ramush Haradinaj, kryeministri maqedonas Zoran Zaev, kryeministri e Serbisë Ana Brnabić, ai Malit të Zi Duško Marković dhe i Bosnjë-Hercegovinës Denis Zvizdić. Takimi do të nisë me një darkë informale dhe më pas shefi e politikës së jashtme do të zhvillojë takime të ndara me 6 kryeministrat. Në takimin e tretë mes përfaqësuesës së lartë të Bashkimit Evropian Federica Mogherini dhe 6 kryeministrave të Ballkanit Perëndimor, pritet të diskutohen ngjarjet e tanishme në rajon dhe perspektivat për vitin 2018, kur edhe partnerëve europian në rajon do të ofrohet mundësi unike për të përparuar në rrugën drejt integrimit në Bashkimin Evropian, ka njoftuar dikasteri për punë të jashtme i BE-s. Në njoftim bëhet me dije përkushtimi i Bashkimit Evropian. Bashkimi Evropian është i përkushtuar të forcojë përfshirjen e BE-s në rajon dhe të sigurojë që i gjithë Ballkani Perëndimor të marrë rrugën e pakthyeshme drejt Bashkimit Evropian. Takimi i fundit me të njëjtën përbërje është mbajtur në Bruksel në 24 maj të këtij viti, ku u vu theksi tek bashkëpunimi mes 6 vendeve, por edhe Bashkimit Evropian. Mi të shojmë të tjera zhvillimet ditës. Këshilli i Ministrave ka miratuar fondin prej 129 milion lek, të cilat do të përdoren për shlyerjen e të gjitha detyrimeve që rrjedhin nga zbatimi i vendimeve gjyqësore për viktimat e ngjarjes së 21 janarit në vitin 2011. Për këto ngjarje gjykata dënoi me 1 vit burg ish-kreun e gardës Andrea Prendi dhe me 3 vite burg gardistin Agim Lupo. Ky është kosti i dytë që jepet për dëmshpërblimin e familjeve të 4 viktimave të 20 janarit, e duke çuar fondin në 2.1 milion euro në total. Në protestat para kryeministrisë u bën jetën Ziver Veizi, Faik Myrtaj, Ekuran Deda dhe Alex Nika. Në vendimin e datës 13 dhjetor është Ministria e Brendshme, ajo e Financave dhe Garda e Republikës që do të zbatojnë këtë vendim. Rritja e tarifave gjyqësore parashikuar në ligjin për ndihmën juridike dhe tarifat gjyqësore nuk është pritur mirë edhe nga avokatët. Kreu i shoqatës së avokatëve penalistë Emir Visha thot për Ora News se kjo gjë do të kufizojë të drejtën e disa individëve për të drejtuar shkallëve të tjera të gjyqësorit. Rritja e tarifave gjyqësore parashikuar në ligjin për ndihmën juridike dhe tarifat gjyqësore do të kufizojë të drejtën e shtresave në nevojë për të drejtuar shkallëve të tjera të gjyqësorit. Për Ora News, kreu i shoqatës së avokatëve penalistë Emir Visha thotë se ndryshimet në ligj do të sjellin efekte negative sa i përket drejtësisë që kërkojnë shqiptarët. Është një shqetësim që ka përfshirë gjithë avokatët, njëkohësisht edhe gjithë qytetarët, pasi kemi një rritje të tarifave
përkrah shërbime që afrohen gjykata. Kemi disa probleme për disa pandeur të cilët janë brenda mureve të paraburgimit ose të burgimit, të cilët kanë të drejtën e aksesi për të ndryshuar ankim, të cilët nuk janë në gjendje për të përballuar këto tarifa. Ndërkohë, pasandaj edhe ngritja e padive, regjistrimi, ankimimi apo rekursi kanë një kosto që varion nga 20-30 euro, të cilat deri në këtë moment kanë qenë 1/10 e kësaj. Pra janë rritur gati 90% që do rëndoj drejt për së drejtin e xhepat e qytetarëve. Sipas Vishës, nga ky projekt ligj janë të prekur dhe vetë avokatët për të cilët ka një shumëfishim të gjobave. Ku gjykata nga një anë me ligjin e ri do të ndëshkojë avokatët, do të shkojë avokatët për zvarritje ose kërkesa të padrejta, siç është një kërkesë për përjashtim gjyqtari. Në ana tjetër kemi komitet disipline ku nëse kemi shkelje të etikës, gjyqtari shumë mirë mund të drejtohet komitetit disiplinës së avokatisë dhe jo më të marrë mas drejt për së drejti duke gjobitur këtë me shuma të konsiderueshme nga 50.000 deri në 10.000 lekë, 100.000 lekë të reja, që do të thotë që aq nuk janë tarifat. Kjo do të thotë që ne shumë kërkesa të kësaj natyre mos t'i bëjmë. Pra të vërejmë shkelje të ligjit nga ana e gjykatës, por mos kemi fuqi për të kërkuar përjashtimin e tyre. I kreu i avokatëve penalist thotë se do të shihet si mundësi ankimimi i tij në gjykatën kushtetuese. Këtë do na tregoj koha se si mund ta godasim si individ apo si shoqëri civile, kjo varet se sa do ndikoj. Sepse për mendimin tim do të prekit të drejtën e aksesit për të drejtuar një gjykate më të lartë ndaj vendimit të gjykatës më të ulët. Pak ditë më parë, Komisioni i Ligjeve rrëzoi dekretin e presidentit Ilir Meta për kthimin për rishqyrtim të ligjit për tarifat gjyqësore në Republikën e Shqipërisë, i cili sipas kreut të shtetit kishte një sër mangësish. Në relacionin që shoqëronte kërkesën për rishqyrtim të presidentit shprehet se niveli i tarifave i parashikuar në këtë ligj është bërë në mungesë të një studimi të thelluar dhe në krahasim me tarifat e sotme ka një rritje drastike dhe të menjëhershme të tarifave, gjë e cila paraqet rrezik të lartë për vështirësimin e aksesit në drejtësi për shtresat në nevojë. Ekzekutohet me 3 plumba në kokë një 32 vjeçar në Shkodër. Viktima është qelluar në automjetin e tij tip Benz, ndërsa dyshohet se vrasja ka ndodhur për shkak të trafikut të lëndëve narkotike. Një 32 vjeçar u ekzekutua me 3 plumba në kokë rreth orës 11 së dielës në afërsi të varrezave në Stom Golem të Shkodrës. Mësohet se viktima Angelin Shkambi ka thyer vendimin e gjykatës pasi ka qenë arrest shtëpie për kultivim të lëndëve narkotike. 32 vjeçari dhe një grup prej 13 personash u arrestuan në prill të 2017 për kultivimin e rreth 3.000 lëndëve narkotike kanabis. Ai u la në arrest me burg nga gjykata e shkallës së parë në Shkodër, ndërsa apeli rrëzoi këtë vendim dhe vendosi arrest shtëpie. Nga ana e policisë tashmë ka nisur hetimi dhe një nga pistat kryesore është konflikti për shkak të trafikut të lëndëve narkotike. Viktima është gjetur në automjetin e tij tip Benz dhe mendohet se është qelluar nga një distancë e afërt, pasi grupi hetimor ka gjetur 2 gëzhoja pistolete pranë trupit të viktimës, ndërsa një i tretë pranë derës së pasagjerit. Kjo ka shtuar dyshime se viktima dhe autori që e ka qelluar mund të lëviznin në të njëjtin automjet. Nga këshyrja e vendit të ngjarjes dhe dëshmitë e marra prej personave të cilët kanë njoftuar sallën operative, mësohet se 3 të shtënat janë dëgjuar brenda mjetit dhe më pas një person është parë duke u larguar me vrap, por pa mundur të identifikohet për shkak se është futur menjëherë në një rrugicë aty pranë. Mungesa e kamerave të subjekteve përreth e bën të vështirë identifikimin e tij. Angelin Shkambi banonte në fshatin Grudere rreth 1 kilometër larg vendit ku u ekzekutua, ndërsa mësohet se është larguar nga shtëpia pak minuta para se të ndodhte ngjarja, por i vetëm. Kjo ka shtuar edhe më shumë misterin e personit të dytë që dyshohet të ketë qenë në mjetin e tij. E drejta e pronës vijon të jetë burim konflikti për familjet shqiptare. Që prej 8 vitesh, 2 familje në fshatin Kanin janë në konflikt për 122 hektar tokë, ndërsa familjet Yzeira dhe Gjindaj pretendojnë se kanë dokumentet për të njëjtin truall. Pronësia është kthyer në një rrezik për 2 familje në Kanin të Vlorës. Familja Yzeira i bën thirrje institucioneve të shtetit, kryeministrit Rama dhe ministrit të Brendshëm Fatmir Xhafa, që të ndërhyjnë dhe të zgjidhin sa më parë çështjen e pronësisë që ata kanë me familjen Gjindaj, pasi konflikti mund të shkaktojë edhe humbje jetësh. Sherri midis 2 familjeve bëhet për 125 hektar tokë, ndërsa ka 8 vite që ka nisur dhe askush nuk i ka dhënë zgjidhje. Prandaj lutem shtetit të vë dorë, mos rri këmbkryq që na di Rama, ta marrë të çështja në dorë, edhe kyja Fatmir Xhafa, ministri i Brendshëm, që neve mos kemi konflikte këtu me polici, me fshatarin ton, e kemi vëlla, e kemi baban ton, prandaj dojmë drejtësi. Shteti të vë dorë në zemër. Si neve mos i lëm fëmijët rrugët, se neve këtu do japim jetën.
kemi 8 vjet me të muhabet. Që na shqetësojnë. 8 vjet, viti 8, që kemi në dokumenta në arshive shtetit, edhe kemi probleme këtu. Që mos të krijojnë probleme, unë po kam të drejtë. Dakord. Nuk kam të drejtë, unë ja ku e ka të gjithë të gëzoj. Bol të zbarë gjerat. Ta gëzoj. Se tu nuk janë dy pronarë, një pronar është. Ja i, ja neve. Këtë i kërkojmë shtetit. Familja Gjindaj nuk ka pranuar të prononcohet rreth konfliktit, por në bazë të dokumentave një tapje vitit 1939 tregon se toka është në pronësi të familjes Yzeiraj, por pas viteve 90 ka një ndërhyrje në këtë truall nga familja Gjindaj, që gjithashtu pretendon se zotëron dokumenta. Një person i cili akuzohet se punonte si agent ekonomie për Korenë e Veriut u arrestua ditën e shtunë në Sydney, ku autoritetet vendase deklaruan se 59 vjeçari Chan Ha-choi, shtetas nga Australia me origjinë koreane, akuzohet për ndërmjetësimin e eksporteve ilegale të Austrisë me Korenë e Jugut. Autoritetet australiane bën të ditur se kanë arrestuar një person në Sydney pasi akuzohet se ka vepruar si agent ekonomie për të ndihmuar Korenë e Veriut. Policia pretendon se shtetasi Chan Ha-choi, 59 vjeç, ka shërbyer si ndërmjetës për eksporte ilegale mes Australisë dhe Koresë së Veriut. Autoritetet australiane deklaruan në një konferencë se Han me origjinë koreane, por me shtetësi australiane ka qenë gjithashtu në bisedime me shtetin koreano-verior për furnizimin e armëve të shkatërimit në masë. Policia njoftoi se ky është rasti i parë i këtij lloji në vend dhe është hera e parë që dikush akuzohet nën ligjin e armëve të shkatërimit në masë. Autoritetet deklaruan gjithashtu se kishin dëshmi të mjaftueshme se Chan Ha-choi kishte qenë në kontakt të vazhdueshëm me zyrtar të lartë të Koresë së Veriut. Ata pretendojnë se i arrestuari ka shërbyer si ndërmjetës në lidhje me shitjen e shërbimeve të specializuara dhe teknologjinë e raketave bërthamore për entitetet e huaja, në mënyrë që të gjeneronte të ardhura për regjimin koreano-verior. Choi akuzohet gjithashtu për ndërmjetësimin e shitjes së qymërgurit nga Korea e Veriut në Indonezi dhe Vietnam. Ai përballet me 6 akuza në total pasi u arrestua në shtëpinë e tij të shtunën në mbrëmje. Në tetor, qeveria australiane njoftoi se kishin marrë një letër nga Penjani, i cili bënte thirrje Australisë që të distancojë nga administrata e Trump. Penjani kishte kërcënuar edhe më parë se Australia do të përfshihej në një tragjedi nëse do të ndiqte politikat e SBA-s ndaj regjimit të Kim Jong-ut. Demokratët në Shtetet e Bashkuara të Amerikës akuzojnë republikanët se po tentojnë që të pengojnë hetimin e prokurorit special Robert Mueller për ndërhyrjen e supozuar ruse në zgjedhjet presidenciale të Shteteve të Bashkuara në vitin 2016. Republikanët amerikanë akuzojnë nga demokratët se po përpiqen të diskreditojnë prokurorin special Robert Mueller, i cili merret me hetimin e ndërhyrjes së Rusisë në zgjedhjet presidenciale të SBS-s në 2016. Grupi i Trump për Amerikën pretendon se hetimi Mueller fitoi në mënyrë jo të ligjshme, qasje në zotrimin e 10 mijëra emaileve të ekipit të tranzicionit të presidentit Trump. Ankesa e grupit vjen pasi demokrati Adam Schiff paralajmëroi se republikanët po tentojnë të mbyllin hetimin Trump-Rusi nga Komisioni i Inteligjencës. Një ditë më parë u zbulua se hetimi Mueller ka fituar akses në 10 mijëra emaile që janë dërguar dhe janë marrë nga ekipi i tranzicionit të Donald Trump, i cili operonte në kohën kur Trump është zgjedhur president. Cory Langofer, këshilltare për grupin e tranzicionit, i ka shkruar një letër Kongresit duke konsideruar zotrimin e emaileve nga Mueller si antikushtetues. Ekipi i tranzicionit të Trump pretendon se shpërndarja e emaileve ishte një zbulim i pa autorizuar nga administrata e shërbimeve të përgjithshme, e cila mbështeti tranzicionin presidencial në vitet e fundit dhe përmban rekordet elektronike të ekipit në sistemin e saj kompjuterik. Ekipi i tranzicionit thot se administrata e shërbimeve nuk ka marrë autorizim për dorëzimin e postës elektronike. Sipas demokratëve, kjo është një tjetër përpjekje për të diskredituar Muellerin, ndërsa hetimi i tij për ndërhyrjen ruse tek presidenca Trump është forcuar.